Jo pjevdua ati jon që lor, kjo pjevdua ati zotit ton Jezu Krishtit, zotit e vërtet, lënjerit e vërtet, kjo pjevdua ati që ka dërguat birin e ti, Jezu Krishtin, për të nashpetua, për të shëllbua shpirta ton, kjo pjevdua Jezu Krishti i cilin am njofton e na tregon se kem atin e na mëson si me ju gjut atit. Tërso do të foljim për lutjen, jo vetëm për lutjen që na drejtojmë Zotit, po për lutjen ati ynë me të cilën i lutemi Zotit me fjalët e lëna nga Zoti. Kjo është lutje vokale në të cilën mendja jonë duhet të jetë në përputhje me zërin tonë. Zëri ynë shkon për para, nesh le mendja jonë duhet me ndjek. Jo të kundërtën, jo zëri me shkua një anë e mendja në tjetër. Atëherë të lutemi, ati ynë që je në qiell, u shajtroft emri yt, ardh bretëria jote, u bëh fullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si falim në fajtor tanë, e mos në lartë të bjem të ndim, por në liro nga i keqi. Amen. Një shajt ka pas ndej në lutje tanë natën, e kure kanë pytë, qka ke lutë krejt natën, ka thanë, një mundua me folë një ati ynë gjithë natën, e nuk e kam krye se ka meditua gjdo fjalë në të kësaj lutje në thelësi. Atëherë, në këtë video, unë dhe të reflektoj në gjdo fjalë nga kjo lutje. Shumë njerës thonë se në lutëm këtë lutje shumë qpesh, por kjo lutje lutet shumë rral ashtu si duhet me u lut, se pak kush kupton se çka kërkon me këto kërkesa që ja drejtojme Zotit. Atëherë të kthehemi te lutja. Kjo lutje në Ungjillin e Mateut ka një thirrje le 7 kërkesa të cilat ja drejtojme atit ton. Thirrja është një fjalë e vetme, at. Kjo fjalë at i referohet Zotit të vetëm, të shenjt le të përjetshëm, Zotit që zbuloj vetin si Zoti Adamit, Abrahamit, Izakut, popullit e Izraelit, le gjithë profetve që foljen në emrin e Zotit të Izraelit. Jezusi na inkurion ti drejtohemi Zotit si at. Ky drejtim intim tregon një marrëdhënie krejt të re me Zotin. E kjo marrëdhënie është bazuar në lluratën e një besnjellje të re le të përjetshme në birin e hyjit, në birin e atit, Jezu Krishtin Mesi. Fjala e parë të lutjes na mëson se duhet të shprehim allurimin ton para se të shprehim lutjen ton. Ati ynë, na thomi ati ynë, jo ati im. Ajo është kryetësisht atë, sepse ai lind përjetësisht të birin i cili nuk është një krijim, por ajo është lindur apo gjeneruar përjetësisht. Ai vjen nga qenja e ti e brendshme. Atër, ta konsiderojme fjallën i ynë. Vetëm Jezusi kishte të drejtë plotësisht të thoshte ati im, sepse ai vetëm është me të vërtet biri i vetëm lindur i Zotit nga një substancë me ta. Në të kundërtën, në të tjerë duhet të thomi ati ynë, sepse vetëm përmes bashkimit me Jezu Krishtin ne mund të bëhemi me të vërtet fëmi të Zotit. Ati ynë është në të njëjtën kohë një lutje plotësisht personale, le krejtësisht kishtare apo e përbashkët. Të kalojmë të fjala që je në qiell. Me këto fjalë, ne nuk e shtym hyn atje diku në një planet tjetër, në një lartësi. Përkundrazi, ne dëshmojmë për faktin se ndërsa kemi atoksor, të gjithvim nga një ati vetëm qelor që është burimi i të gjith atësis. Kur Jezusi thot që je në qiel,
Ai nuk e bën këta sepse ati është i mbyllur në një vend në qiell. Por për të na ngritur, për të ngritur dëgjuesin në qiell dhe për të tërhequr ata nga gjara toksore. Psalmi 19 thot: Qejt shpallin lavdin e Zotit. Qielli është vendi ku mkati ka pushuar dhe vdekje ma nuk ka. Atër po kalojme tash të 7 peticionet. Thirja ke ati yn e 7 peticionet jane. 1. U shejtroft emri yt. 2. Ardë breteria jote. 3. U baf fullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. 4. Bukën tonë të përditshme na jep sot. 5. Na i fal fajet tona si i falim ne fajtor tanë. 6. E mos në lartë të bjem në tundim. E 7. Por na liro nga i keqi. Atër, të fillojmë me tri kërkesat e para të cilat i drejtohen Zotit. Jo nevojave tona, po i drejtohen Zotit. Këto janë ma shumë teologjike, na tërheqin drejt lavdise atit e na qojnë drejt ti. Emri yt, breteria jote, vullneti yt. Karakteristika e dashuris është të mendojmë së pari për ato që duhem. Para se kërkojmë nga Zoti, na e kërkojmë dhe alurojmë Zotin. Peticioni i parë. U shajtroft emri i yt. Kërkesa e parë është që emri i Zotit të mbahet i shajt. I lutemi Zotit, shajtria jote letë njihet nga gjithë bota që të lavdëroj bota dhe njësisht. Në këtë kërkesë, se pari duhet të lutemi që emri shajti Zotit të shajtrohet kudo, në tokë e në qiell, gjatë gjithë krijimit. Por gjithashtu, duhet të bëjmë ato personalisht të lutë. Letë të shajtrohet emri yt o atë në jetën time. Letë të shajtrohet emri yt sot në jetën time. Emri Zotit ju zbulua Mojsiut në shkretëtir duke par një kaqub që digjet, por nuk konsumohet. Në fillim, është kurioziteti aj që e shtyn Mojsiun të shkoj lë të shikoj nga afër këtë pamje misterioze. Por atëher, një za e thret nga kaquba lë ky za i thot: Unë jam, hyj i atit tënd, Abrahamit, hyj i Zakut lë hyj i Jakobit. Kur kjo ndolli, Mojsiu mbuloi fytyrën sepse nuk kishte guzim të shikonte drejt hyjt. Mojsiu nuk kishte guzim të shikonte drejt shajterin e mallërinë e hyjt, por hyja zbuloi emrin e shajtë vet kur i thot: Un jam ai që jam. Zoti në besnjën e vjetër jep urlërim që mos e merrni në përgoj kot emrin e Zotit hyjt tënd. E bën këta se emri i Zotit është i shenjt. Fjala greke, onoma, emër, korespondon me fjalën hebreike, shem. Emri i një personi përfshin gjithçka që individi i emëruar përfaqëson, të gjithë karakterin dhe thelbin e ti moral. Kur thom, u shajtëroft emri yt, i thom Zotit, ti o Zot, je i shejt. Shejtria jote të pashqyroj jetën tonë, e për të bërë këta, në duhet të bëhemi të shejt. Katakizmi na thot se me këtë kërkes në lutemi që Zoti të na bëj të shejt. Ne lutemi Zotit që të shejtroj emrin e ti, i cili me shejtrin e vetë shpeton le bën të shejt gjithë krijimin. Por, njëjtën kohë, ne kërkojmë që ky emri Zotit të shajtrohet tek ne përmes veprave tona. Sikurse emri Zotit është i bekuar kur jetojmë mirë, kështu emri Zotit blasfemohet kur jetojmë keq. Shënpalli thot: Emri Zotit blasfemohet midis jo hebrejve për shkak tuaj. Nëse jetojmë keq, na blasfemojmë emrin e Zotit. Ne atëherë kërkojmë që ashtu si emri i Zotit është i shenjtë,
Ne të mund të marrim shajtërinë e ti në shpirtat tonë që mos të blasfemojmë emrin e Zotit, po të mallërojmë emrin e Zotit. Atëherë të kalojmë te kërkesa e dytë, e cilë është ardë breteria jote. Lutim, ardë breteria jote. Fjalla greke basileia i referohet kryesisht ardhjes përfundimtare të mbretërimit të Zotit përmes kthimit të Krishtit në ardhjen e tij të dytë. Por me këtë kërkesë, kërkojmë edhe që mbretëria e Atit të shfaqet në jetën tonë le me disë njerëzimit. Mbretëria e Zotit do të thotë sundimi i Zotit, le kjo do të thotë që vullneti i tij duhet të pranohet si kriter i vërtet. Jezusi është mbretëria e Zotit në personin e tij, kudo që ai është i pranishëm. Jeta e kësaj mbretërie të Krishtit shfaqet tek ata që i përkasin atij. Në zemrën që përket lëshëndrohet dashnia e Krishtit, fillon mbretëria e Zotit. Të lutesh për mbretërinë e Zotit do të thotë ti thuash Jezusit, unë dua të jem yti, letë të përkas ty për gjithmonë që kur gja mos të mendaj nga ti. Mbretëria e Zotit ka një realitet të tanishëm, si edhe një të ardhshëm. Faza e parë është në të tashmën, duke jetuar sakramentet e besimit tonë në mbretërinë e vendosur nga Krishti, që është kisha e tij. Faza e dytë, përfundimtare, është në jetën e përjetshme në nivelin e mbinatyrshëm në të qiell, ku mbretëria e Zotit është e shfaqur te çdo njeri që është në mbretërinë e tij. Atë të katalojme te peticioni i tretë, e këta është, u bë fullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Aty ku bëhet vullneti i Zotit është qiell. Kjo është arsye pse ne lutemi që të jetë në tokë siç është në qiell, që toka mund të bëhet qiell. Në Krishtin, le përmes vullnetit e tij njerëzor, vullneti i Atit është përmbushur në mënyrë të përsosur një herë e përgjithmonë. Jezusi tha, kur hyri në botë, ja unë këmarlë të baj vullnetin tëndë, o Zotë. Në lutjen e agonisë e ti, a i prenon pjotësisht vullnetin e Atit. Thot, jo vullneti im, por vullneti ytë u baft o Atë. Të e ba vullnetin e Atit, a i në shpeton, le me anë të këti vullnetit në jemi shajtëruar. Për mes oferimit e trupit e Jezu Krishtit, një herë e përgjithmonë. Me këtë kërkes, ne kërkojmë Atit ton që të bashkoj vullnetin ton me vullnetin e dëbirit e ti, që të zgjellim ata që ka i biri ka zgjellur gjithmonë, e të bajmë ata që i pëlqen Atit e ton qëlor. Jezusi nuk në mësoj që më ujut vetëm u bën vullneti yt në mua, ose në ne, por në thot lutni ju u bëh vullneti i Atit në tokë. E kur ndodh kjo, atër toka shëndrohet në qiell, e qielli bëhet prezent në tokë. Në këtë moment tash, kemi mri në gjysa e kësaj lutje. Kjo është pika e kthesës e kësaj lutje. Tre peticionet e para ju drejtuan Zotit. Seria e dytë e peticioneve na përket neve e nevojave tona. Na jep, na fal, na mbro, na liro. Atër të fillojme me peticionen e katërt. Bukën tonë të përditshme na e jep sot. Këtu lutim e i thomë Zotit, na jep sot bukën që na nevojitet për të jetuar. Është e drejtë që di shepullit e lutet për gjarat e nevojshme të jetës vetëm për sot, pasi ajo është ndaluar të shqetësohet për të nesërmen, siç na thot Jezusi, mos u shqetësoni për të nesërmen.
lutu për nevojat e tua sot. Tema e bukës ka një vend të rëndësishëm në mesazhin e Jezusit, nga tundimi i tij në shkretëtir, le shumëzimivi i bukëve deri në darkën e fundit. Peticioni për bukë është lutje për manën e re të Eukaristisë. Ushqimi për ultimin ishte i nevojshëm për të hyrë në tokën e premtuar në kohën e daljes. Kështu që sa ma shumë duhet të lutemi për bukën e mbinatyrshme që ne të mujmë të marrojmë që të kryojmë ultimin drejt parajsës. Gjithë buka, qelore dhe materiale vjen nga Zoti, por kjo kërkes gjithashtu i referohet bukës qelore që është Krishti shpëtimtari ynë. Eukaristia nuk është vetëm një dhuratë e Jezusit, por Eukaristia është vetë Jezusi. Fjala originale për fjallën që e kemë përkëtu e na të përdiqme është epiusias, e kjo gjendet vetëm këtu dhe të Luka 1:3 ku gjendet forma e shkurt e lutjes Ation. Kjo fjalë greke nuk gjendet askund tjetër në letërsin greke përveç në dokumentat e krishterë që lillen me këtë lutje ose me temën e Eukaristis të shenjte. Kjo fjalë është aqë unike sa ishte e pa njohur në literaturën tjetër edhe në kohën e etërve të hershëm të kishës. Atër dy etër të kishës, Origjeni, le shenjti jonë shqiptar Jeronimi, e përkthyen këtë fjalë epiusias, me thanë thelp ose substancë, usia që do me thanë natyra, le interpretuan ata si ti referohej Eukaristis. Ata te dy lillin gjithashtu epiusias me një fjalë tjetër që është periusias, e është ngjashme me këtë fjalë që do të thotë e veçantë. Shën Jeronimi përktheu këtë fjalë epiusia si super thelpsor ose i nevojshëm për ekzistencë. Si do kjo, nga kohrat e etërve të kishës, kjo fjalë është mësuar gjithmonë si një referencë për Eukaristin e shenjtë. Jezusi na tha, njeriu nuk jeton vetëm pej buke, por nga çdo fjalë që del nga goja e Zotit. Do me thanë, ne jetojmë me anë të fjalës që Zoti shqipton dhe shpirti i tij e frymëzon. Për ata, na duhet me ju shpallu lajmin e mirë të varfërve, të cilit nuk kanë uri vetëm për bukë të thjesht, as nuk kanë etje vetëm për ujë të thjesht, kanë etje për shpirtin e Zotit, e kanë nevojë me dëgjua lajmin e mirë të Zotit, dhe mu shqyë me Eukaristi, me bukë binaturore. Për këtë arsye është me vend që liturgjia ekorestike të kremtojt çdo ditë, që të marrim çdo ditë këtë bukë të përditshme. Në që jemi të privilegjuar të marrim Eukaristin, duhet të lutemi që askush prej nesh mos të shkputet nga trupi i Krishtit, le mos të largohet nga fuqia e tij shëruese. Atë të kalojme të peticioni i pestë. Kjo është, na i falj fajet tona si i faljim na fajtor tanë. Në këtë kërkes, ne i kthehemi atit si djali humbur, le pranojmë se jemi mkatar para ti. Ma tepër, me këtë kërkes, Zoti na tregon se faj mund të kapërcet vetëm me falje, jo me hakmarje. Zoti është një Zot që falj, sepse a i ndo krijesat e ti, por falje mund të depërtoj le të bëhet efektive vetëm te ai që falë vetë. Faj duhet të shëndrohet dhe të kapërcehet. Kjo kërkes bëhet me kusht, me falë si kur unë falji. Kërkesa jonë nuk do të dëgjohet nëse ne nuk faljim të tjertë. Shëmulltyra e shëptorit të pamëshirshëm përfundon me këto fjalë. Shëptor i keqë,
unë të falja tarborgjin, sepse mu ljute. A nuk u desh që e leti të kishe më shirë dhe i shoku tënë, si kurse e le unë pata më shirë ndë teje. Atëherë zotëria i ti, i hilëruar, u audorzoj torturuosve deri sa të kthente tërë dëturimin. Kështu do të baj me ju, e le ati im që lorë, nese se falni me gjithë zemër vlan tuaj. Jezusi në mëson se ne nuk guzojmë me u rrëvet e tjertë. Bi gjithka, ne duhet me u rrëvem katin tonë ma shumë se sa ata që më katojnë këtër neshë. Se ata nuk mundën të në dërgojnë në ferë, por më kati jonë i parfyrë në dërgojnë në ferë. Fjalla greke, ofilema, jep kuptim si një borgjë i detyruar. Por këtu ka një konotacion moral që do të thot borgji i mkatit. Në besillën e vjetër, lëtëren, mkati u konceptua në lidhje me një borgj që i detyruohej Zotit. Si pas ligjit, mënyra vetme në të cilën një borgj mkati mund të paguhet ishte me gjakun e një viktimi të panjoll. Në besillën e vjetër, plimi i kafshëve ishte ilaçi i përkohshëm për mkatin. Kafsha vdiq në vend të mkatarit të cilit ju fshi mkati i refyr. Kurse në besillën e re, Jezusi pranoi të bëhet viktimi i përsosur, sakrifica e papërlyer për faljen e mkateve të njerëzit. Sakrifica e Krishtit atërna nuk ishte e përkohshme, por e përjetshme për të qëth njerëzi që zbatojnë sakrificën e ti në jetën e tyre. Atë të kalojme në peticioni apo kërkesa e gjasht që është, e mos në lërë të bjem në tundim. Kate tona vinë nga pëlqimi ynë për tundim, prandaj ne i kërkojmë ati tonë mos në lërë të bjem në tundim. Përkëthimi i kësaj folje greke do të thot dy mënyra. Më të përkëthet dhe dy mënyra. Mos në ljajo të hymë në tundim, le mos në ljarë të dorzohemi në tundim. Në këtë peticion ne pranojmë se të gjithë përpjekjet njerëzore nuk janë të mjaftueshme për të nëndimuar të përballojmë tundimin që do të vijë në jetën tonë. Ne duhet t'i drejtohemi Zotit për me marë forcën që na nevojitet. Ne duhet të presim sprova për shkaktes e keqes që është në botë, por Zoti nuk t'undon me të keqen. Zoti dëshiron vetëm ata çka është e mirë për ne. Katakizmi e spjegon këta, thotë, Zoti nuk mund të t'undohet nga keqja, laj vetë nuk të ndonë askan. Për kundrazi, aj dëshiron të na çliroj nga keqja. Ne i kërkojmë ati që të mos në ljajoj të ndjekim rrugën që shkon drejtë mkatit. Gabimi është që të barazojmë mos në ljarë të bjejmë në tundim me mos në qonë në mkat. Zoti nuk të ndonë askan me të keqje. Por mund të qoj dika në tundim ku ljajon që aj person të tundohet nga djali. Por Zoti kur nuk do të tundoj në njeri me të keqen, nuk në tundon të bajm të keqen, por aj ka her në ljajon që satani të në tundoj, le kur në ngrihemi bja tundim, në forcohemi le pastrohemi. Fjalla periazmos, prove e fundit, në bën me kuptua ele se këtu lutemi atit të në ljargon nga prove e fundit kur Mesia vjen në fund të epokës njerëzore. Duhet me kuptua se tundimi vjen nga djalli, por një pjesë e detyrës mesianike të Jezusit ka kenë ti rezistoj tundimeve të mla që kanë quar njeriun ljarg Zotit. Jezusi është ilaçi ynë kundër tundimit, sepse ai vetë tundua le rezistoi të gjithë tundimeve të keqes,
Ai, rezistoj të keqin, bal për bal, ja si shpjegon letra hebrejve. Le vërtet, pikërisht pse aje sprovoj personalisht vujtjen, është në gjendje të ndimoj ata që janë në sprov. Zotin në ndimoj në sprova, le me këtë lutje në i thomë Zotit, të lutemi, mos harro se forca ime nuk shkon ljarkë, unë nuk kam fuqi, kam nevoj për fuqin tënde. Përveç kësaj, kur lutemi, mos në lartë të bjenë në tudim, në shprehim ve dijen tonë, sa armiku nuk mund të baj asgjë kundërnesh nëse Zoti nuk e ka lejuar ata. I keqi nuk lejohet të baj asgjë nëse nuk i jepet leja, le nuk i jepet leja me na sprovua bi fuqi tona. Ja që ka shkruashën Pali Korintasve. Hyi është besnik, ai nuk do të lejoj të në nështrohën i provave që i taj kalojnë fuqin tuaja. E bashkë me provat, do t'ju japë rrungdalje e forës për të qëndruar. Amen, ljavdi Zotit ton që në mbron. Atër të kalojmë të kërkesa e shtatë që është në liro nga i keqi. Si nëse kjoft e keqia apo i keqi, të dy janë në fund të fundit të pandashëm. E keqia vjen nga i keqi. Në këtë kërkes, e keqia i referohet një personi, satanit, të keqit, i cili është një vrasës nga fillimi, gënjeshtar le ati i gënjeshtres. Satani është mashtruesi i gjithë botës. Kur kërkojmë të çlirohemi nga i keqi, ne lutemi gjithashtu që të lirohemi nga të gjithë të këshijat. E tashmja, e kaluara, le ardhmja. Satani është shkaku le autori i të gjithë këtyre të këshijave. Të këshijat mund të janë, të nevojshme për pastrimin tonë. Por e keqia na shkatron, e keqia kur s'është e mirë, do të këshia mund me prunë diçka të mirë, e keqia kur, i keqi kur nuk bje gjantë mirë. Kjo pra është arsyeja pse ne lutemi nga thellësia e shpirtin ton që mos na rrëmbehet besimi i cili na mundëson të shohim Zotin i cili është vetë mira e pambaruar. E keqia jeton në një mi forma kurse dashuria ka vetëm një formë, ata të birit e Zotit. Kur thomi, na shpeto nga e keqia, atër nuk ka asgjë tjetër për të kërkuar. Pasi të kemi kërkuar, le marë mbrojtjen nga e keqia, ne jemi të mbrojtur në mënyrë të sigurt kundër gjithë gjërave që djalli le bota mund të shpikin. Në këtë kuptim, kërkesa e fundit na kthen e tri kërkesat e parat, duke kërkuar të çlirohemi nga pushteti i së keqes, në fund të fundit kërkojmë mbretërinë e Zotit, bashkim me vullnetin e tij, le shajtërimin e emrit e tij. Atëherë të përfundojmë me një lutje liturgjike që lutet kur e folim Ati Ynë. Na çliro Zot, të lutemi, nga çdo e keqe, le na jep paqe në ditët tona, në mënyrë që të ndihmuar nga mëshira jote, të jemi gjithnjë të lirë nga mëkati, le të mbrojtur nga çdo ankth, ndërsa presim shpresën e bekuar, le ardhjen e shpëtimtarit ton, Jezu Krishtit. Amen, aleluja, Atë qëllor, talurojmë e të lavdërojmë amrin tënd, e jemi shumë të lumtur që mundemi me tha Ati Ynë që je në qiell. Amen. Faleminderit që shikuat me vëmendje. Nëse ju pëlqeu ky video, ju lutemi na shkruani në kanalin ton për të bashkuar me një re dëshmitarsh. Ju lutemi ndani videot tona me të tjerët, la shikoni videot e rekomenduar lej playlist në gjuhet shqipe në ekran. Zoti ju bekof.